Me rasin e festave të fund vitit, disa biznese të ndryshme në komunën e Ferizajt kanë uruar qytetarët Ferizajas dhe më gjerë që viti 2020 të jetë një vit i mbarë dhe i suksesshëm. Dëshirojmë që këtë vit, ju vetëm ne si Ferplas, po gjithë ta përfundojnë me një sukses sa më të mirë, sidomos ata që mirën me afarizëm. U juroj të gjithë shqiptarëve, kudo që janë në botë, po dhe të gjithë popujve tjerë, që të realizojnë të gjitha synimet, qëllimet e veta, të kenë poq, lumëtëri, shëndet, fat dhe gjitha mirat në jetë. Unë kisha dashur domon këtu një të uroj punë të mbarë, suksese, radio televizionit tim, edhe të falenderoj shumë domon që keni gjetë kohë, të vini domon për të intervistat, të vizitoni ambientet e laboratorit Vita. Njëtë në kohë domon gjithë qytetarët Ferizajt, edhe më gjërë domon ju uroj festat e vitit të ri gëzuar, ju uroj që 2020 të jetë një vit i mbarë për të gjithë. Mesazhin do të jetë ju uroj shëndet gjithë qytetarët Kosovës. Të ruajnë shëndetin shëndetin mbi të gjitha. Ju kisha dëshuar një vit sa më të mirë vitin e ardhshëm, edhe të ketë sa më pak probleme shëndetësore, sa më pak probleme jetësore e kështu me radhë. Mesazhi ynë, mesazhi kolektivit të kompanisë Silka Group, respektivisht fabrikës së ujit Miras, është që gjithë qytetarët e Kosovës dhe shqiptarët, kudo që janë, ta kenë shëndetin e mirë fillimisht në vitin 2020, shëndeti mirë ti ndjek ata dhe ndër vitet tjera dhe ta kenë begatin të jenë të lumtur me më të dashurit e tyre në ambientet që ata jetojnë. Uroj që ky fund vit të jetë vit i sukseseve dhe të gjejtë të gjitha bizneset sa më të konsoliduar dhe të suksesshme, po ashtu edhe në vitin 2020 që të jetë një vit i mbarë dhe i suksesshëm. Me që jemi në prag të festave të fund vitit, uroj për gjithë shqiptarët shëndet, një vit të suksesshëm dhe të mbarë.